paqja i vjetë të rejt që uron të të martin të gjitha nënave, grave dhe vajzave gjinisë më të bukur, duke i uruar shëndet e gjithat mirat. Urime 7 mars të dita amësuese të gjithë fisendënëse të Kosovës. Urime dita e gruas të gjitha grave të Kosovës. Paqja gjithmonë shëndet. Kjo urim vjen nga njësoni familja ime dhe paqja e rejtë të pashtinëse i tejas dhe rejtë.